Pikrisht për këtë temë, por edhe zhvillimet të tjera në fushën e mbrojtjes sigurisë ato dhe politike në vend, do të flasim në studio me ish deputetin Zafir Berisha. Mirëmbrëma, zoti Berisha, faleminderit shumë që jeni sonte bashkë me ne në edicionin special. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Arrestimi i dy personave të cilët dyshohet se kanë spionuar për shërbimin sekret të Serbisë apo ndryshe siç e njohim edhe në popull për BIA-n serbe, çka do të thotë kjo zoti Berisha që BIA vazhdon të ketë spionë në Kosovë dhe është i shtrirë edhe këtu? Po shëqoni, tash nështëta ne nuk jemi ashtë naiv për mu befasue, sepse Serbia vazhdojnë të këtë pretendime dhe naturisht janë manda kornizave normale menoj që shërbimet e vendeve të ndryshme interesohen për vendet të tjera. Ne kemi edhe në Serbi që është arrestu ko më parë një Sërbë si bashkëpunëtor i AKI-s, por të ne është pak më shqetësuese për arsye sepse ne vazhdojmë betejën me Serbinë në disa fusha dhe domthonë nuk mendoj që këta dy qytetarë të Ferizarit janë të parë dhe të mbrëmët. Pra, thash, ne jetojmë me një botë të tillë, e cila nuk është shumë publike për opinion, por megjithatë ekziston. Dyshoj që arrestimi i dieshëm ndodhi domthonë për bashkëpunim me BIA-n serbe ndodhi në kohën kur shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes më u bë publike që është duke bashkëpunuar edhe ajo me kriminalin Radojçiç dhe ndoshta ky veprim o ka një tendencë e pushtetit për me lënë në hije domthonë skandalin e madh. Se në fundit në bas të asaj që është në opinion, ato dy qytetarë se për moment i kishin do një funksion në institucione, për jashtu që njëri për tyre kishte qenë me gjazë doganjera, po dhe kishte punu një kohë dhe në polici. Pra, unë pëmenoj që domonë në qështja e inteligencës sërbe, domonë në Kosovë, nuk është nalën nga vitin 99. E di opinioni mirë, ka qenë edhe në media, për shembull kur janë kapën tre zyrtarë të BIA-s serbe, të cilët tentonin të përfitonin qytetarë të cilët do të flasin për trafikim organesh nga ish pjestarët e UÇK-s, do më thonë kjo ka qenë media. Pra, do më thonë, ngjyrat kësaj natyre të i ndërhyrje se inteligencës sërbe kemi pas edhe kove të fundit kur një qytetar nga Hamburgi do më dhënë të regonë se një bashkëpunëtori kryeministrit pra Ridvan Çazimi si ka tentue do më dhënën me bindën për me gjithë dëshmitar do më dhënën falë skunder miqve tonë atje në Hagë. Pra këto jenë punë të Serbisë. Pra për thoni zoti Berisha se nuk është diçka risi në kuptimin që spionazhi është i shtrirë edhe në Kosovë sikur edhe në vende tjera, vetë ngritet një krasim shumë interesant. Thatë se kjo ka ndodhur arrestimi këtyre personave, ka ndodhur pikrish në kohën kur ka dalë në media, është publikuar një përgjim mes shefës e deputetve të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dhe Milan Radojçiçit që ka marrë përsi për sulmin e kryer në Bajnës. Bët një paralele që thatë se edhe shefja deputetve të vetëvendosjes po bashkë kuran në të vijë. Sepse unë nuk po besoj që ata dje e kanë kuptuar dhe dje e kanë arrestuar. Ata janë minimumi me vitet të tëra të duke u përcjellën dhe ju e dini se në bazë të ligjeve... Me njëftim thuhet pas hetimeve disa mujore. Po mirë dhe, domon nuk o që dje i jetu. Domon ju e dini që me ligjin, domononën me ligjë AKI-ja nuk arreston, sepse nuk o UDBA sërbe, BIA sërbe, pra njofton kryeministin dhe presidentin dhe domthonën kryeministin këtë rast pastaj kur menon se duhet me ndërhy domthonë organet siguris për mes policisë ndërhyjnë dhe natyrisht unë dyshojnë këtë që e thash dhe nuk është largë mesh në këto kalkulimet politike që i bon qeveria aktuale sepse fotografia Gjelal Sveçlës në veri nuk dhezi me malet e veriu domthonën atëherë u dujke me bo një veprim të tilë. Unë pëthem të tilë, sepse unë menoj se si këta të dy qytetarë të Ferizajt, ki edhe me qindra tjerë në Kosovë. Por mos me thonë, është a me mija. Pse pëthem të? Unë përdjenin një ujë edhe atyre që është a nuk më njojnë edhe në pak më të ri, unë kam qenë deputet në tre legislatura, në konë kërë është palë pavarësia o Kosovës kam qenë deputet dhe atërë nuk ka qenë AKI-ja, do më në një e dini mirë që Shërbimi Informativi Kosovës e ka pushu aktivitetin,
domthonë pasi është shpall pavarësia dhe ka filluar domthonë themelimi i institucionit të ri, domthonë të AKI-s, fillimisht janë bërë ligjet bazike për këtë institucion tepër të rëndësishëm, për cilën një pikë kontributi e kom pasi kam qenë në atë komision, dhe kështu ka fillu, domthonë, në 2011 në formu edhe komisioni, domthonë, i posaçëm, domthonë, për AKI-n, pranë kuvendit të Kosovës, në legislaturën e 6 kam qenë në antar i atij komisioni, me një fjalë, po domthonë, e kom. Edhe kjo është arsye që kemi ftuar sot për diskutuar për këtë. Pak informata se si rrjedhin. Pastaj edhe një periudhë shumë të shkurt kam qenë edhe zaventës ministër me një detyrë specifike, nga ku kum arrit me kuptu, domethënën, interesimin dhe ndërhyrjen e Serbisë, domethënën, të vazhdueshme që bën për fat të keq edhe përmes qytetarëve shqiptar që domethënën ndoshta në rrethet ku jetojnë paraqiten patriota, por në njëtën kohë domethënë punojnë në domethënën në domthonë në shërbim të Serbisë dhe të synimeve dhe ambicieve serbe që ka në raport me Kosovën për me bëhë shtet jo funksional. Pra, shpionazha nuk ka të bëjë vetëm me tregu se në fund fundit një qytetar i zakonshëm s'ka çka me shpionu. Domthonë, sepse nuk është më koha e viteve 80-ta kur për shembull informatorët e shërbimit sekret të UTB-s që janë çuajt atëherë, domthonë kanë lajmëruar edhe kush ka folën keq për Titën apo për shtetin, edhe njerëzit djegon edhe nëpër burgje. Tash muj sabahshëm me shtojt pushtetin, po domthonë nuk shohësh në burg. Pra këtu rreziku qëndron te institucionet e ndihshme në fushën e ekonomisë, të zhvillimit ekonomik, të artimit të strategjisë zhvillimore të politikave e kështu me radhë. Pra, qytetarë mbas të asaj, domthonë që është në opinion, domthonë këto i kanë shërbyer, domthonë një segmenti që bija serbe e përdor në Kosovë për të krijuar domthonë amulli rreth kalurës tonë dhe rreth zhvillimeve aktuale, sepse çështja e acarimit të marrëdhënieve midis grupeve shoqërore, midis partive politike, veçanërisht militonëve partijak, është çështje e shërbimeve të huaja. Pikërisht do të brisha, çfarë mund të shërbejnë një shteti tjetër ata që po quhen shpion ose spion në Kosovë? Po shiqo, unë thash çfarë efekt, çfarë roli mund të kenë ata, çfarë ndikimi tek pala tjetër në dëm të shtetit përkatës në rastin konkret Kosovë. Por mos më marr askënd shembull për marr vetveten. Në prag një fushatë elektorale ishte verë 2-3 muaj para fushatës, rastësisht shoh një titull me një portal që unë po ka shumë kisha djeni se domonën kisha rezervat. Po, përgatitën në nish të Serbisë në qendrën e shpionazhës ruse dhe ishte një titull bombastik. Edhe tash ja 2000 komente ishin fyrje, sharje, domthonë se për shembull shprehen që e kanë përdorën, që gjoja unë ju kum thonën, unë e kisha përdorën në 2006. Domthonë, dhe ata që komentoishin as e kishin idenë çka kum thonë unë për një kontekst krejt tjetër. Dhe nga kurrështja e hapa, edhe thotë mbrëm në X televizionin kum thonë, domthonë një far çndrimi domthonë politik i cili domthonë në ishte ushqim për hienat e sektit që aktualisht është në pushtet, atëherë ishte në opozit, dhe domthonë këto janë metoda të cilët shërbimet sekrete i përdorin për me kriju, si shtosh ma inë, domthonë armiqësi në mes grupeve të caktume për me kriju pakënaqësi. Unë besoj ju dhe gjithë ata që na përcjellin, ju ndodhen që për shkak të njerëzit të revoltuar, pa punë, për ndonjë çështje të arsyeshme, e shohin shtetin. Gabimi më trashanik, e kam thënë edhe një herë në këtë studio, me shohit pushtetin nga mëngjesi deri në mbrëmje, nuk ka lidhje, po me shoh shtetin, domethënë është gjëja më e rëndë, a di, për mos më thonë është e barabart me ta shohit në mënyrë individuale dikush familjen. Pe krasoj, unë para se marrë në luftë Kosovë, kam qenë një ko në Gjermoni dhe një qytetarit i cili o konë pashpi në Gjermoni, që me një farë zhargoni i thojnë penat banonfit, me e ushojt Gjermonin, o konë gjendje, do më thonën, me të bon gjithë shka. Dërsa të no, e thojnë me letësi, sepse ambientin, atmosferën e kanë kryu shërbimet e uja që do më qytetari mësmeni e shtetin e vetë.
Do më thonë edhe me pasën një farë raporti indiferent ose edhe fysë edhe urec në raport me shtetin. Me qenë se këne qenë ofër pra AKI-së si deputet në kuadrët komisionit, a ka AKI-ja kapacitete për të luftuar pra ante kundërta cilat e atakojnë Kosovën? Dhe a ka ndonjë informatë ose si themi kështu ndonjë statistikë sa njerëz mund të operojnë? Jo, fati i madh domon për Kosovën. Janë Kosovë, por që u shërbejnë shteteve ose fati i madh për Kosovën edhe qytetarët e Kosovës është se shërbimi informativ i Kosovës që udhëhequr nga kadri Veseli, domon ka krijuar raporte të jashtëzakonshme me partnerët tonë në fushën e bashkëpunimit, domon edhe sa i përket inteligjencës. A ka të mira shikua? Tja, a pingosh fjallet Albin Kurti ta? Pyte u i bëra. Jo, ato janë ignoranta, po mirë, ata i kam përdorën për marën pushtet. Po koha do të regonë se, do më tonën, kush i ka bon zeza Kosovës dhe, do më tonën, raportet... Mirë që i po e potencani, do më tonën... Raportet që i ka kryu e shërbimi inteligent, e që besoj se jenë bartën edhe te AKI-ja, edhe pse AKI-ja është një prerje, do më tonën se AKI-ja është një institucion kresisht i ri, do më tonën që ka shku për mes regullave që të fola në fillim jenë zatë disa ligje bazike mbi cilet pastaj ka filluar rekrutimi, dhe AKI-ja si institucion i sigurisë Kosovë është partner edhe i besushëm edhe i sigur, do më tonën, i partnerve tonë ndërkomtarë, do më i fuqive ndërkomtare. Kjo është shumë me rëndësi, ne kemi raste për shumëll që AKI-ja ka arritën me parandalue akte terroriste, do më tonë edhe që i ka njëftu edhe shërbimet e vendeve fëqinje edhe partnerët tonë. Pra, besoj dhe du të me besu edhe të tjere se AKI-ja është njëri nga institucionet matë besushëm dhe një nga institucionet i cili është duke dhonë një kontribut të jashtë zakonshëm për të pasur një siguri dhe një stabilitet, ju vetëm në Kosovë, për me reflektue edhe në rajon. Pastaj, normal, jonë edhe komponente tjera të siguris, duke përfshi edhe policinë, edhe AMN, edhe forcat e sigurisht e kështu më radhë. Por, si do që të jetë, unë jemi thtari asaj që institucioni si AKI-ja, por edhe të tjerët, mos me u politizu, sepse ju e dini që ka marrë në pushtet vetë vendosit, ka pas disa turbulenca dhe nuk i shërben as Kosovës dhe as ati që është në pushtet, nërse shkëputet memoria institucionale me një institucion të rëndësisë veçonë si që është AKI-ja apo dhe organet tjera. Ne jemi vendi vogël, ne dikon kemi me pas daj, dikon dal, dikon kushërin. Mirë po, njerëzit të cilët jonë në organet e sigurisë, jo rasisht do më dhënë e ka një për me kalu një farë testi të pastërtisë. Unë edhe kur kam qenë në komision, si deputet, ne e nënshkryni deklarat të besushmërisë, sepse jo gjithë shka që folet, do më dhënë në takime, domon të komisionit e veçanërisht kur raporton drejtori apo shefi AKI-s, domon ki drejt me diskutue jashtë asaj salle. Pra, me një fjallë, ne kemi një institucion me ndimën e partnerëve ndërkombëtar jashtëzakonisht të përgatitur, edhe domon unë po besoj se janë duke kryer punën e vetë, sepse mund pozitat publike të cilat i kumë pasën, ka rastisën me taku djeme dhe vajza të jeshtë zakonshëm, sepse unë si deputet pastaj kumë vizitu edhe Shqiprinë edhe Kroacinë edhe domodhën Ungarinë edhe Zvicrën domodhën në këtë fush dhe besoj shumë se këta djemë edhe vajza që domonën... A janë që ashtë përgaditur sa që ti dalin për balt bias, se cila ka një tradit... Tu s'ka të bëjve këtu me muskuj edhe asë me përbalt e fizik. Me infrastruktur, një umër njëzve, me finansat... Unë nuk po du me folën se... Jo që i dim sa, po për... E din ata që du të me ditën, po jeshtë zakoni shumë në fushën e sigurisë kanë investu me teknologji, domonën, jo vetëm në AKI, por në të gjitha komponentet e sigurisë vendit, do më dhënë partnerët tonë për cilët du të me qenë mirë njësë dhe me cilët kemi rëktuar që nga lufta dhe në ditën e sotme. Dhe unë jo rasisht të thash se do më dhënë AKI-ja tashmë është edhe i besushëm, edhe i sigurt për partnerët, do më dhënë që bëjnë politikën globale dhe përparësia jonë se ne jemi të rështumë, do më dhënë ka përëndimi për dalim nga Serbia,
si që dini të domodin shërbimi sekret sërb që quhet BIA, që ka qenë më herët UDBA, domodin ende arreston njerëz, ende maltreton njerëz, siç ishte rasti i atij avokatit sërb që ishte në Prekoz. Pra AKI-a është një institucion i ri i cili është mbi parimet e demokratike të vendeve të zhvilluara dhe për ato unë si qytetar po flas tash kam besim të jashtëzakonshëm domthonë në angazhimin dhe punën e tyre, edhe në punën tepër të vështirë dhe delikate, ndoshta që është edhe e re domthonë për ne si shtet pasi ne nuk kemi 25 vjet që jemi shtet i pavarur. Edhe një pyetje përmendet pak zoti Berisha se përpos spionazhit klasik po ndodh edhe kjo kohëve moderne që ka ndërhyrje në sisteme kompjuterike, pra në një farë një spionazh i ri i teknologjisë dhe kohës që po jetojmë sot. A ka mjaftueshëm edhe në këtë aspekt kapacitete Kosova dhe AKI-a që të parandaloj ndërhyrje të tilla, sepse morët edhe ju një shembull si rasti i këtij lajmi që thatë se ka qenë komplet një fake news. Siç unë vetë kam qenë zaves ministër tashmë në përgjithësi domonën të veçant për cilën pastaj me qëllim të tjere të kanë kesh përdor pa ditën domonën kush jem unë dhe cila o dëtyra domonën ne kemi pasën tendenca të vazhdushme domonën nga Serbia për me futët aparatur domonën në fushën e teknologjisë me funksione shumë dimensionale dhe falë edhe dogonave edhe policisë dhe ekspertëve të AKI-së, domethënën, sepse Kosova në marrëveshjen e Washingtonit, siç e dini ju dhe ata që na përcjellin, domethënë është zotu, domethënë disa nga pikat që domethënën pranu, as me ble, as me tenderu, domethënën pajisje kineze, që për fatin e keq Serbia, siç e keni përcjellë edhe në fund dhe ka pas për vizitë e presidentin kinez, dhe domon teknologjia kineze ka pas tendenca dhe vazhdon të ketë dhe kome edhe në të ardhëmën kome pasen më futën edhe që paraqet domon një farë rreziku edhe në fushën domon e spionazhit. Po kjo është spionazhi domon ka një traditë. Unë për shembull një model shumë intereson për shembull Ibrahim Kadriu të romani i tij Misioni Rus për shembull. Domon ose nëse lexon komplotin botërot Nikolovit, shpionazha i ka parapri qindra luftave në rruzullin tokësor. Prandaj nuk duhet më konë kjo diçka tragjike edhe me morën që ne s'duhet më fletë se Serbia pas ka shpiona ose dikush tjetër ose Rusia. Po trajtojmë si fenomen, në kuptimin se sa është e shtrirë, sepse është e qartë. Jo, jo, shiqoni, ne mas luftës jemi përballu, domon këtu në Kosovë është vendosur një regjim që është shujt, un mik i them regjim sepse ai mision domodhonën ka vepruar pastaj me ligjet e aplikueshme të Jugosllavisë të cilët i kemi luftu dhe në kuadër të atij misioni ka pasur në vende të ndryshme të cilat edhe sot nuk e njohin shtetin e Kosovës dhe rreth 30 shërbime të huaja kanë vepruar në kohë të gjatë dhe jo rastisht ne edhe sot 25 vite mas luftës mirëme me vetveten jo kush e vrova ato kush e boni ato duke amnestuar Serbinë dhe shërbimet sekrete jo miqësore ndaj Kosovës edhe deri në fund kur tashmë policia Kosovës dhe institucionet e sigurisë ndalin një zyrtar rus në kuadër të UNMIK-ut me imunitet diplomatik i cili ka qenë në pjesë e shërbimit sekret rus. Pra çështja e shpionazhës ka qenë është dhe do të mbetet. Mbi të gjitha është bashkëpunimi i qytetar, i njerëzve që kanë informata me organet e sigurisë, në këtë rast policinë dhe AKI-n, për me mujtën mi parandalue, që të njëtën kohë me ngrit vedijen qytetar, edhe për mes emisioneve televizive dhe debateve që mës me ra pri e lajmeve dhe informatave të cilët servojnë e në faktë misioni i aty në informatave është për me kryue ambient të përshtatshëm për me mujtën me operue shërbimet jo miqësore në Kosovë. Ndërko, këtë për fondet e Berisha, një qështë që është diskutuar në 2-30 e fundit, ka qenë edhe një bisedë që është publikuar një audio në qizim në mes të shefës e grupit parlamentarë televizit, vendosje dhe të kërkuarit për sulmin e Banskë, atyre që kërkon edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra do që është një shqetësim për cilën unë menoj që nuk du të me thonë ne që mirëmi me politikë, se kërë thojmë ne kjo nënkupton ndërhyrje, po organet e ndërhyrjes në është avesh kanë fillu mu marën, sepse këtu po flitet për një personi cili në kohën kur është koordinue
shefja e vetëvendosjes me të, ai veç ka qenë në listën e zezë dhe i kërkuar për organeve të sigurisë për krime dhe vrasje që ka bërë në Kosovë. Kjo e bën më shqetësuese. Por ndryshe, komunikimi me politikon të minoriteteve, sërb, tush, boshnjak, i një kryetari të grupit është normal. Mirë po këtu s'kem të bëjmë, sepse thash po flitet, domthonë për një kriminal i kërkuar edhe nga shteti i Kosovës, edhe në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili pastaj ka bërë edhe akt invazion terrorist nga Serbia me një grup njerëzësh. Pra, domthonë kjo është tepër shqetësuese. Domthonë ne deri tash folëm për bashkëpunimin e dy qytetarëve të Frizojit, po kur fillojnë me bashkëpunue edhe krerët e institucioneve, pastaj ato një lloj spionazhe. A ka shpionuar me thonë se për shembull ose me çanse po tregjë për një të cilët i ka shkput Berati jo çat shkurta sa tema nuk dihet. Ne po folim për ato që domonën ngjyra zërit, domon shumë miqësor, si je, si kalon, ajo spionimi dhe kjo sipas. Domon që nën kupton, nuk është komunikimi por për cilën dyshoj që s'ka qenë edhe i fundit, sepse ne kemi edhe një skandal të kësaj natyre që është bërë publike më herët dhe koordinimi domodin i partisë në pushtet me një kriminal ose në përgjithësi edhe me listën serb ska si subjekt politik për çështje ndihshme, siç ka qenë çështja e pagës minimale ku janë kon domo ku janë atakuar edhe veteranët e luftës, domodin e bën domodin shumë të dyshim misionin e këtij pushteti dhe këtij subjekti që është në pushtet aktualisht. Kryeministri po thotë se është montuar. Po si çka kryeministri ka u pudhën në obor, ai thotë montu, njëherë thotë se kumpo, domthonë ajo është gjuhë për analfabetët funksional që e ndjekin, domthonë ata njerëz cilëve vesh më fal me një shprehje popullore të katundë veç hundën mja e këtë me shtin me kullot në livadh, se për nëse një kryeministër, domthonë ne kemi rastin në botë, domon president, kancelar, shteti, që domodhonën për skandale shumë të vogla se kjo edhe kanë dhënë përgjegjësi. Dhe më munu, domon me arsye tue, domon bashkëpunimi me Radojçiqin, duke thonë në njëtën intervistë që nuk e kam dëgjue, dhe mas një minuti me thonë që është e montunit, si pe di që o montunit kurse ke dëgjue. Domthonë, pra ato thash, e ka u budhën në obor, po ja që fati keq i Kosovës, me ndimën e pareve të Serbisë, sepse edhe rasti Martin Berishës duhet të shiquhet në aspektin e shpionazhës, edhe domthonë ndërhyrjes të Serbisë, domthonë, sepse miliona euro që ka ardhur në Kosovë në prag të fushatës, ata kanë shku diku, ata pare janë shpërndar diku, agjensit caktun e kam bon PR-in e një subjekt apo një lideri caktun politik. Por, si do që djetë, unë nuk du me vazhdu ma të tje, pasi me këtë punë veç jënë të marë organet e sigurisë për cilët kom besim se do të zbarë dhe ndërin në fund këtë qështje. E qartë, Zoti Berisha, shumë falinderi që ishë sonte bashkë me ne. Falinderi të juve. Nërkohë, Serbia vazhdojnë që ta për...